Bismillahirrahmanirrahim. Çila biznesi shtat. Nëse dhe që Allahu Gjeleshanuhu me të ashtu pasurin dhe mësme ta marata, me ta lanë dhe më thanë dhe veç me shku të eshtu, atëherë falendraje Allahu në Zogjel. Falendrimi ndaj Zotit nuk bëhet vetëm me fjalë, bëhet me fjalë dhe me vepra, me sadak, me zeqat, me adit Allahu që qyrin, me kryo obligimet ndaj Zotit. Allahu Subhanahu wa Ta'ala në surën Ibrahim ajeti 7 thët, Allahu Gjeleshanuhu ka dhën urdhër, ka këshillu, duke thënë la in shakartum la azidannakum, nëse ju më falëndroni mua atëherë do t'u ashtoj, wa la in kafartum inna adhabi la shadid, e nëse e mohoni atëherë dënimi i Allahut është i dhëmshëm apo i rënd. Prandaj nëse dëni që Allahu nëse ju ka dhënë pasuri dhe nëse dëni më ushtu pasurinë, atëherë domthon shtojeni falëndrimin ndaj Zotit Azza wa Jall me fjalë, me vepra, me sadak dhe me çdo gjë dhe çdo formë dhe çdo adhurim tjetër të mundshëm.